Musaj, paqja qoftë mbi të, profet i Islamit. Ne i dha Musajt librin dhe pasti i quam të dërguarit njëri pas tjetrit. Ne i dha Misajt të birit të Merjemes, mrekullit e qarta dhe e mbështetëm atë me shpirtin e shenjtërisë, Gjebrailin, paqja qoftë mbi të. Sa herë që ndonjë i dërguar ju sillte atë që nuk ju pëlqente, ju kapardiseshit, prandaj, disa i quajtët gënjeshtar e disa i vrat. Interpretuesit e Biblës thonë se emri Musa, apo Mojsi, rrjedh nga gjuha kopte, e cila ishte e përhapur në Egjiptin e lashtë. Emri përbëhet nga dy pjesë, mu, që do të thot uj, dhe sa, që do të thot pem. Kështu, ky njeriu e emërtua me fjalën Musa, për shkak se shporta që e pati mbajtur atë, që gjetur pran një peme që rritej në uj në anë të lumit. Prejardhja e ti ishte nga profeti Jakub. Musa ju rrit në palatin e faraonit, ku u trajtua me nderë e respekt, derisa arriti në moshën e adoleshencës, kohë kur filloi të diskutonte rreth një shmërisë së Zotit. Në fillim, faraoni nuk u kushtoi rëndësi fjalëve të Musait, derisa një ditë, i gjindosur, ai e kërcënoi atë me vdekje. Musai u largua nga pallati dhe u strehua në një qytet tjetër. Atje, Zoti i foli atij për misionin e tij profetik dhe e siguroi atë për ndihmën dhe mbështetjen e vëllait të tij Harunit, në mënyrë që t'i lironte bijtë e Izraelit nga skllavëria egjiptiane. Kështu, Zoti e udhëzoi Musain të rikthente urdhëresat dhe t'i zbriste ato nga mali i Sinait. Musai, paqja qoftë mbi të, zë një pozicion domethënës në Islam dhe është konsideruar ndër profetët më të rëndësishëm të Zotit. Kurani rrëfen shumë nga mrekullit më të shquara të Musait. A i goditi një gur me shkopin e ti, dhe nga aty buroi uj, e shëndroi shkopin e ti në gjarpër, hapi ujrat e detit të kuq, që të siguronte një kalim për popullin e Izraelit, për t'ju larguar ndjekjes nga ushtria e faraonit. Siç duket, ndër librat e shenjt, vetëm Kurani flet për trupin e faraonit, që është kthyer në tokë, pas mbytjes së tij në det. Në fakt, mumja e faraonit është zbuluar nga arkeologët modern. Madje është provuar se shkaki i vdekjes ka qenë pikërisht mbytja në ujë. Muhamedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, i pati mësuar të gjitha këto fakte më shumë se 1300 vjet përpara se mumja të zbulohej e të dilte në dritë. Atëherë nuk ishte asnjë të dhënë historike të mëparshme. Këtë çështje do ta trajtojmë veçmas. Në Kur'an thuhet: "Ne i mbartëm izraelitët për te detit dhe faraoni me ushtrinë e tij, i ndoqi ata nga ligësia dhe armiqësia." Por kur po mbyti, faraoni tha: "Besoj se s'ka zot tjetër përveç atij që i besojnë bijtë e Izraelit dhe unë jam një ndër muslimanët." Vallë, tani po beson, ndërkohë që më parë ishte i padëgjueshëm dhe ngatrestar, sot do të shpëtojmë vetëm trupin tënd që të bëhesh mësim për ata që vijnë pas teje. Por në të vërtetë, shumica e njerëzve nuk u avën veshin shenjave tona.